Gati. Më së pari, po e fillojmë me falënderime. Ju falënderoj të gjithëve për pjesëmarrjen. Është një promovim shumë interesant që dallon nga promovimet e tjera, sepse e veçantë është edhe krijimtaria e Natashës. Klubi i Krijuesve Jonian, po mos ta ndërprisin tash. Klubi i Krijuesve Jonian, që nga maj i vitit të kaluar që bëm zgjedhjet dhe riorganizuam, dhe po vjen maj, po troket maj, po mbush një vit, dhe gjatë këtij viti ne kemi promovuar 13 libra. Gjë që do të thotë që nuk ka patur muaj pa bërë një aktivitet. Është një nismë e mirë, është një veprimtari e mirë, në një kohë që libri po kalon një krizë të madhe si rezultat i këtyre leximeve elektronike që po bëhen, por unë jam i bindur se kjo është një krizë e përkohshme dhe libri do të gjej vendin e merituar. Të fundit krijimtari që ne promovuam ishte tregimtari i talentuar Koço Kosta, i cili kishte shkruar 5-6 libra dhe nuk ishim mbledh ndonjëherë që t'ja promovonim dhe ai ngeli jashtëzakonisht i kënaqur, ashtu siç edhe ne që bëm promovimin e librit ngelëm jashtëzakonisht të kënaqur, sepse në fund të fundit të gjithë shkrimtarët, të gjithë krijuesit, ajo që në fund të fundit marrin si shpërblim për atë punë të madhe të jashtëzakonshme që bëjnë, është promovimi dhe fjala e ngrohtë që thon lexuesit dhe bashkëkrijuesit e tyre. Është e absolutisht e padiskutueshme që në këtë kohë kur pa afron fushata politike, mënjanimi i krijuesve një orë duke medituar, duke kujtuar krijimtarinë dhe duke harruar këtë politikë e cila po na lodh prej kaq vitesh, do na bëj mirë dhe shpresoj që të kalojmë një orë të këndshme, të jashtëzakonshme dhe duke ju falënderuar juve, duke falënderuar Gencin i cili me shumë dashamirësi na është vënë në dispozicion për të gjitha aktivitetet që kemi bërë, duke falënderuar median Saranda Web, Lajme Saranda, gazetarin Angelo Nika që nuk na është ndarë në veprimtaritë tona, dhe duke falënderuar familjen e Natashës që është prezente këtu dhe edhe na ka sjellë edhe raki që në ndryshim nga të tëra aktivitetet e tjera, sepse asnjë aktivitet nuk i ka ngjajtur aktivitetit tjetër. Tani, para se unë të filloj të flas diçka, me këto raki që kemi këtu, gëzuar, t'i urojmë shëndet, suksese, familjes, edhe njëri tjetrin mbarësi dhe krijimtari të mbarë. Gëzuar, faleminderit që keni ardhur. Faleminderit. Unë do të hapë këtë takim me një mbres që na ka dërguar Odise Kotja, një shkrimtar jashtëzakonisht i talentuar, veprimtarinë e të cilit ne ja promovuam para Koço Kosës, i cili ja çfarë ka thënë në mënyrë koncize. Takimi me lexuesin është i shenjtë për shkrimtarin, por kur takimi vjen prej si vëllezërve të letrave, mirënjohja nuk është e mjaftueshme. Dhe të gjithë ne që jemi këtu, jemi si vëllezër se jemi krijues një lloj si Natasha. Me përjashtime fare të vogla, por dhe ato përjashtimet e vogla janë të gjithë mësues letërsie, të cilët tërë jetën me librin e kanë kaluar dhe kënaqësia më e madhe është që këto aktivitete ne po i bëjmë me një pjesëmarrje të njerëzve jashtëzakonisht intelektual dhe të përgatitur për këtë fushë dhe që të mirë kuptuar ato që themi edhe kuptohen. Takimet tona të bëra tani, norm, ritëm çdo muaj, disa herë edhe dy herë në muaj, forcojnë ndjesinë dhe bindjen që Saranda është një ishull kulturor drite në brigjet e Jonit dhe truallit të begatë të artit të fjalës. Këto ne na i ka dërguar Odiseja dhe këto janë të merituara për këtë që themi. Duke qenë gjithnjë konstruktiv, unë kam pregatitur shkurtazi, sepse e kemi paracaktuar për të gjithë ata që do diskutojmë, koha është e limituar dhe sa më konciz në këto. Gjëja e parë që më erdhi ndërmend, pasi përfundova leximin e librit me tregime Perdja e mbrëmjes të shkrimtares Natasha Xhelili, ishte Natasha është një shkrimtare e vërtetë. Pastaj më erdhi mendimi tjetër. Natasha është një shkrimtare e veçantë, një shkrimtare moderniste, pa pretenduar të bëj analizë të mirëfilltë letrare të librit, shkurtazi po paraqes disa argumenta për sa më sipër thashë. Natasha është një shkrimtare e vërtetë, mbasi pjekuria e të shkruajturit, të tregimeve, siguria, guximi, fjala e zgjedhur, figuracioni tejet i pasur, kompozicioni i tregimit, ndërtimi i fjalisë, i narracionit, është në nivelin më të lartë. Kur e lexon Natashën, të duket se ke të bësh me një shkrimtare të pjekur që e njeh mirë zanatin e të bërit letërsi, sikur ka një jetë që po merret me të dhe ka botuar dhjetra e dhjetra libra. Theksojmë se ky është libri i parë me tregime, botuar në vitin 2014. Artikulimi i bukur përmes një gjuhe shpesh metaforike, të përpunuar e kuruar deri në detaj nga autorja, e bëjnë librin tërheqës dhe ia shtojnë vlerat. Pra bëhet fjalë për librin Perdja e mbrëmjes të shkrimtares Natasha Xhelili. Ju lutem këto telefonat sikur t'i ulni ose t'i mbyllni. Natasha Xhelili është një shkrimtare e veçantë nga stili i të shkruarit, i cili është nuk është ai klasik me të cilin jemi mësuar me shkrimtarët e Sarandës të jugut edhe në rang vendi. Ajo e ndërton strukturën e të treguarit në mënyrën e vet, që e bën unike. Jashtë klasikes, ku në klasike kemi hyrjen, zhvillimin dhe mbylljen e tregimit. Jo, të tria këto faza shkrihen në një. Ajo është shkrimtare e stilit modern. Për mua, më konkretisht, stili i saj i të shkruajturit i përket ekspresionizmit. Kjo për faktin se Natasha në narracionin e vet, nga ana përmbajtësore, i jep përparësi përjetimeve të brendshme të individit, shpesh në një formë të lirë, të ndjeshme dhe jo gjithmonë të ndërtuara logjikisht, në ndryshim nga realizmi apo natyralizmi që fokusohet më shumë tek realiteti i jashtëm. Në 37 tregime që ka libri, prej të parit kënga, deri tek i fundit takimi, asnjë prej tyre nuk del jashtë këtij stili. Shumë prej të pjesëmarrësve nuk e kanë lexuar librin dhe që të jenë në brendësi të stilit të të shkruajturit këto që themi dhe do thonë dhe të tjerët, unë po lexoj vetëm një faqe, vetëm një faqe. Është tregimi Kufiri. Dëgjoni miq se si shkruan Natasha. Kufiri. Gjendet një kufi i imët, ekstrem, një kufi tinzar midis të gjitha gjërave, një kufi që endet i papërcaktuar mirë midis dritës dhe errësirës, midis fshehtësisë dhe zbulesës, midis ëndrrës dhe zhgjëndrës, midis ekzistencës dhe mosekzistencës, midis jetës dhe vdekjes, ujit dhe tokës, gëzimit dhe hidhërimit, hierarkisë dhe shkallëve të saj, midis burimit dhe thatësirës, rrokullisjes dhe përplasjes, një kufi që thuret e shthuret në çdo moment të jetës sonë, që ndryshon trajtë sipas stinëve, orëve të ditës, të natës, kontrasteve që thyhen e rikujtohen, brazave të rrugës të jetës të fatit. Ky kufi që përkulet ndaj goditjeve të ndryshme qëndron si thikë e mprehtë, duke përcaktuar me detaje çdo projekt që organizohet përditshmërisht në udhëkryqet e sajuara me kujdes të ritualit jetësor. Gjendet një kufi midis realitetit dhe virtuales, i padukshëm, i plogët, i tjetërsuar sa mundshëm, i synuar, i deklaruar, i arritshëm, i sajuar artificialisht me anë të simboleve konkret, me anë të një gjuhe të shenjave që po fillon të gëlojë si gjuhë mbarëbotërore që nuk ka nevojë për përkthyes, që rreh të bëhet. e rëndësishme. Ai starton në vetëdijen tonë, endet në sipar që mbyllen e hapen, konsiderohet si një kufi mes së përhershmes e së përkohshmes, e parë si një ndeshje mes së resë që rilind gjithnjë dhe së resë së pandryshueshme, një kufi i emërzuar agim, me gisht trëndafili, si në antikitetin letrar, një kufi që përcjell ditën e diellin dhe hap perden e errësirës, si një vejushë e zezë që kërkon të sundojë gjithçka me helmin e vet vdekjeprurës. Po ku gjendet vallë kufiri mes shpirtit e frymës? Në shtroje mistike gjunjëzohemi, ç'duar të shenjta puthim në përulësi. Pa mundur të shkëmbejmë shikimet, ku gjendet kufiri i guximit që na ngre kokën dhe na lartëson, që na jep dorën dhe na fton në atë botë sa fantastike dhe të vërtetë? I solla këtë pasazh për të treguar se me çfarë shkrimtare dhe çfarë kalibri dhe çfarë stili kemi të bëjmë dhe ky thotë të tëra. Në librin e shkrimtares Natasha Xhelili, Perdja e mbrëmjes, ka shumë tregime që ndjen nevojën t'u rikthehesh e t'i rilexosh, sepse mendimi i thellë dhe i sofistikuar, fjala e duhur, e gjetur, e bukur, e ngrohtë, nuk ka afat skadence. Këto tregime depërtojnë në mendje e shpirt dhe është vështirë të ndahesh me to pa u rikthyer për t'i rilexuar. Të tilla tregime do të përmendja. Caku, Njolla e murrme, Lojë perëndish, Ajo, Nëna, Broshurat e vdekjes, Këpucët, Premtimi, Mbi urë, Kufiri e të tjera. Shpreha shkurtazi disa mendime të mia për tregimet e Natashës, mbasi shumë krijues e diskutues të tjerë do të thonë mendimet e tyre. Të më besoni, nuk fola me superlativa për krijimtarinë e saj në prozë, mbasi Natasha është edhe poete. Ka studiuar për gjuhë letërsi në Universitetin e Eqrem Çabejit të Gjirokastrës dhe prej vitesh është mësuese dhe drejtuese e shkollës Kosta Çavo në Delvinë. Për punë të shquar është nderuar me titullin Mësuese e suksesshme. Ka bashkëpunuar dhe bashkëpunon me shumë organe të shtypit, me revista për fëmijë, si për shembull Ylberi Plus në Maqedoninë e Veriut. Natasha është pjesëmarrëse në shumë antologji poetike të botuara brenda e jashtë vendit. 20 është shpallur poetja e muajit me ciklin poetik Oda e poetes. Ka vlerësime edhe në fushën e kritikës letrare, gjë të cilën ju e keni parë në të gjitha promovimet e librave që ne kemi bërë. Natasha është fituese e çmimit të parë për tregimin e shkurtër në Tetovë, edhe në Gjilan, dy tregime të para. Ka fituar çmimin e tretë në Festivalin Mbarëkombëtar për poetesha shqiptare në Shkodër. Libra të shkruara dhe të botuara nga autorja Natasha Xhelili janë Mali sheh një ëndërr, poezi 2013, Perdja e mbrëmjes, tregime 2014, Lotët e zjarrit, poezi 2016, Ninullat e hënës, tregime për fëmijë 2019, Gjurmët e fjalës, recensione letrare 2020. I uroj Natashës shëndet, suksese personalisht dhe familjarisht, i uroj krijimtari të begatë dhe cilësore. Tani miq të mi, ky aktivitet bëhet nga dy lidhje shkrimtarësh. Nga lidhja e shkrimtarëve Let Art në Delvinë, që është shoqatë me vete me kryetar Panajotin, ku bën pjesë edhe Natasha, dhe klubi i krijuesve jonian që jemi neve. Dhe Fjalën me shumë kënaqësi ia kaloj kryetarit të klubit Let Art në Delvinë Panajot Zotos, një shkrimtar i mrekullueshëm të cilin e kemi promovuar dhe e kemi lexuar. Fjala top, Panajot. Veprimtaria e sotme e klubeve krijuese Jonian Sarandë dhe Let Art Delvinë, e para e këtij formati, ka rëndësi edhe për faktin se lidhet me krijimtarinë e një zonje, të një edukatoreje mbi të gjitha të një personaliteti në fushën e letrave, me një background jo të paktë krijues, sidomos në poezi, që i renditi, s'dua t'i përsëris sepse i renditi edhe Hekurani. Tani flasim për librin. Libri me tregime Perdja e mbrëmjes, për të cilën bëhet ky diskutim krijues, është një përmbledhje e krijimeve më të mira të autores në gjininë e tregimit. Po e them që në fillim, ky libër shënon një kulm në rrugën e gjatë krijuese të kësaj. autoreje në prozë. Është një është libër me tregime të një niveli të lartë artistik. Me ndonjë përjashtim, mbizotëron tregimi i shkurtër, ku ka një ngjeshje të veprimit dhe të narrativës, ku mesazhet apo idetë që synon autorja të përcjellë tek lexuesi fshihen në labirinthin e përshkrimeve të bukura estetikisht, në autostradën e fjalëve dhe shprehjeve të figurshme, në thellësinë e mendimit dhe idetë simbolike. Lënda e çdo tregimi është e ngjeshur, pa fal, pa fjalë e shprehje parazite, pa teprime në narrativën e personazheve, me një gjuhë të rrjedhshme. Të duket sikur autorja lëviz në sinore në sinore shpesh të tejbotshme, futet në botën e ndjenjave njerëzore, vë në lëvizje shqisat ndjesore të personazheve, vetëdijen, futet në botën e tyre shpirtërore, shpirtërore dhe na jep përfytyrime hera herës vështirësisht të konceptueshme. Shpesh personazhet nuk janë qenie të gjalla, nuk janë njerëz konkret, ata nuk flasin vetë me gojë, por përmes ndijimit dhe ndjenjave, si në tregimet Caku, Shkrepsja e tjera. Sa për ilustrim nga kjo e fundit them, shkruan ajo, njerëzit e filmave, personazhet e librave i kishin arritur më shpejt mendimet e tej botës sonë dhe ua bënin më të pranishëm ekzistencën e saj nëpërmjet veprimeve të tyre, shkruan autorja. Ajo shikon, flet dhe komunikon përmes imagjinatës, me krijesa jo njerëzore ose me hijen, me shpirtin e tyre. Autorja vlerësohet jo thjesht për përmbajtjen e tregimeve, por edhe për formulimin e titujve, që kjo është një veçanti për këtë në këtë vëllim. Si vetë tregimi, edhe titulli i secilit prej tyre është i shkurtër, madje në të shumicën e tyre është një fjalësh. Domethënë, si një përmbledhje e idesë dhe mesazheve që kërkon të përcjellë tregimi. Për shembull, nëna, dinjiteti, dashuria, caku, edhe kështu pothuaj janë pjesa me këpucët, janë pjesa më e madhe e tregimeve. Subjektet e tregimeve të përmbledhura në këtë libër kanë lidhje me anë të veçanta të jetës njerëzore, të marrëdhënieve të botës materialeve me botën shpirtërore, të trupit me shpirtin, të raportit të jetës në tokë me botën me botën e përtejme, si disa në disa tregime këto e tjera, por edhe të marrëdhënieve të dashurisë, marrëdhënieve burrë grua, mashkull femër, vajzë djalë, të, perso të personalitetit të gruas, për shembull të tregimi Prroi i nuses e tjera. Tregimi i lypsi për shembull, jepet aty jepet portreti i një lypsi, jo si lypsi migjenian, por si një lypës i kohëve moderne, të cilin autorja e shikon si një fenomen social, si produkt të varfërisë ekstreme dhe të varfërisë si dhe të dhe varfërinë e shikon si pasojë e raporteve të pronësisë, pasurimit dhe pangopësisë së pushtetarëve, si përgjegjësi e burokracisë shtetërore. Mesazhet që burojnë nga përmbajtja e tregimeve janë të shumta dhe të qenësishme. Çdo tregim e ka një mesazh dhe lexuesi i vëmendshëm mund ta evidentojë edhe atë si një vlerë si një vlerë idesh që shfaq autorja. Te tregimi ajo, për shembull, bëhet fjalë për personalitetin e gruas, e cila duhet të jetë vetvetja, thotë autorja. Ndodh që njeriu flijohet apo sakrifikohet për hir të dashurisë, por në raportin jeta dhe dashuria thotë autorja, ajo shikon si më të rëndësishme jetën, sepse thotë jeta është dashuria thotë është vetëm një pjesë e jetës. Tregimi dinjiteti për shembull për përcjell ke ky mesazhi që përcjell është se dinjiteti nuk ta jep pasuria, por thjeshtësia dhe ndershmëria. Në të jepet ideja se njerëzit pa dinjitet kanë një bjerje në shoqëri, ose tregimi Prroi i nuses del qartë si mesazh, mentaliteti që ekziston se një grua që vritet nuk meriton të diskutohet për të, siç themi neve ia bëri vetë kokës me fjalë. Ajo që dallon dhe mund të theksohet lidhet edhe me atë që lexuesi konstaton pas leximit të çdo tregimi, se autorja i është përkushtuar përmbajtjes cilësore të çdo tregimi, duke latuar me kujdes çdo njërin prej tyre dhe duke ruajtur kështu një trajtshmërinë e nivelit artistik. Në këtë vëllim, në këtë vëllim, vështirë se mund të gjejmë dallime pëlqyeshmërie se cili tregim është më i mirë nga tjetri, pothuajse janë të një niveli. Rrëfimet në këto tregime paraqesin paraqiten përmes një sekuence fjalësh të zgjedhura, si dhe përmes imazheve të palëvizshme dhe të lëvizshme. Do thoshja se disa nga tregimet mund të vlerësohen ose të cilësohen edhe si ese, ku autorja jep argumentin dhe idetë e veta për fenomene të caktuara të jetës, përmes një gjuhe shpesh të sofistikuar dhe me ide të nënkuptuara. Si ese mund të përmendim shumë tregime, po unë them dashuria, një ditë, mbi urë e tjera, e tjera. Një ese, një ese si kjo për mbi urë, që është. që flet për dashurinë, guximin për të kaluarën nga një gjendje në një gjendje tjetër, nga një situatë në një situatë tjetër, ku mbetet e, e shkuara dhe ku fillon një jetë e re, një dashuri e, e re e tjera, ose e vdekura, një tjetër ese do të thosha filozofike, një ese për pen, për pendimin mbi një dashuri të vdekur, ose te kufiri, një ese për një pikë ndarëse, kufiri ndan ëndrrën nga zhgjendra, siç e tha e Kurani që mos ta përsëris. Tregimet e këtij vëllimi kanë një qasje të veçuar nga realizmi letrar. Ato thuajse të gjitha mund të klasifikohen si letërsi moderne, ne nëse e gjykojmë nga fakti se lënda e tyre nuk paraqitet me vërtetësi dhe nuk shmang nuk shmangen trillimet dhe elementet e mbinatyrshëm, një që i shmang realizmi letrar. Tregimet në këtë vëllim janë të mbizotëruara nga simbolizmi, surrealizmi apo esteticizmi, si pjesë e rrymave themelore të letërsisë moderne. Kështu për shembull në disa tregime si e, Violina, Një ditë e tjera, përdorimi i simboleve bëhet në funksion të nënkuptimit të ideve të cilësive, duke u dhënë atyre kuptime simbolike që janë të ndryshme nga kuptimi real. Në jo pak tregime, ndeshim mendime filozofike, imagjinatën e fantazinë, si në tregimin Shkrepsja, ku autorja përdor ushtrinë e milingonave si simbol i të keqes e tjera. Në funksion të përmbajtjes dhe ideve është dhe gjuha. Në këtë libër, në çdo tregim apo ese, përballemi me një gjuhë të pasur me sentenca, pyetje retorike, përsëritje fjale të përshkallëzuara, at, apostrofën, pasthirrmë, krahasime, epitete e tjera si figura të pambarimta letrare, letrare. E them pa tepri se autoria është një det me ide dhe fushë e pambarim të figurash letrare. Ajo që të befason është përdorimi i një gjuhe eseiste me imagjinatë krijuese. Do të na duhen do të më duhen të gjithëve biles, orë të tëra për të folur dhe sjell shembuj, figurash të përdorura që i japin çdo tregimi fytyrën moderne krijuese. Po ndalem në disa fjali dhe shprehje ku figurat stilistike dhe figurat letrare dominojnë dhe i japin tekstit bukurinë artistike dhe kënaqësinë estetike. Për shembull, thot frymarrja e shëndosh, frymarrja e shënonte qenien e tij në çdo hap. Tjetër, dukej sikur hënës i skuqeshin faqet. Tjetër, silueta e puthjes iu bashkëngjit dekorit të mbrëmjes. Tjetër, mbretërinë e lotëve që kishte pushtuar mbretërinë e fjalës e të tjera e të tjera. Pambarimisht mund të cilësoj, mund të citoj shprehje si këto të figurshme që rreshtoj që që të, të rreshtoj metafora, shembuj, krahasimi, personifikimi, antiteza, krahasimi, groteskun, simbolin figurativ e tjera e tjera. Të gjitha i gjen në faqet e këtij libri. Ato janë kripa e gjellës që gatuajnë me brumin e mendimit dhe të ideve të autores çdo tregim. Në fund të këtij diskutimi, do të thosha se tregimet e këtij libri nuk mund të lexohen siç ndodh rëndom, të paktën për mendimin tim, me tregime të realizmit letrar, ku kemi një narrativë rrjedhëse me personazhe konkrete siç i përmendi e Kurani. Jo, këto tregime i lexon, por duhet t'u kthehesh që të kuptosh domethënien, mesazhin që ato përcjellin, pasi dominohen nga simbolika, nënkuptime idesh, shpesh të sofistikuara e tjera, përfshirë dhe një gjuhë që të mbërthen dhe të mban në vend për ta rilexuar tregimin. Shkurt janë tregime elite, janë tregime elite të letërsisë dhe më të përtypshme nga elita e lexuesve. Faleminderit. Ju uroj suksese. Faleminderit. E kam e kam kolege, e kam shoqe. Faleminderit shumë. Edhe këmbët bashkë. Tani Gazeta Fitorja nuk ka mundësi ta botojnë këtë shkrim të Panajotit të shkrim. Letër merituar për Natashën, por vim tek ajo që thashë në fillim. Për ata, për ata që shkruajnë, nuk ka çast më sublim dhe më falënderues se këto çaste që ndajmë së bashku. Panajot, shumë vlerësime dhe shumë konsiderata letarti dhe rrëndës. Timo, me dolli. Jam dakord me mendimin e shprehur edhe nga Hekurani edhe nga Panajoti, që libri i Natasha Xhelilit i përket rrymës së ekspresionizmit modernist dhe është shkruar me shije, me elegancë. Dhe vërtet të tërheq. Por unë tej fjalëve të përgjithshme që i kap të gjitha elementët e realizueshëm, unë do të përqendrohesha vetëm tek një element i Natashës, te mënyra se si ajo e ndërton ligjëratën e saj me frymën moderniste, ndërthurur edhe me ligjëratën e drejtpërdrejtë njëkuptimshe. Sepse në fund të fundit letërsia nuk është gjë tjetër veçse e shprehur, ndjenja, bota e shprehur në ligjëratën letrare dhe ne ligjëratat lexojmë. Natasha Xhelili ka një avantazh dhe një disavantazh në këtë aspekt. Ka avantazhin e madh sepse është diplomuar në gjuhë letërsi dhe punon si mësuese. Gjë që e ndikon atë që të përsosë këtë njohuri dhe të avancojë në modernizimin e saj. Por ka edhe anën tjetër negative që e pengon, pikërisht të qenit mësues. Sepse të qenit mësues është i detyruar të qëndrojë një standardi të mësimdhënies. Të qëndrojë atij standardi me qëllim që t'i mësojë të rinjtë se si të shkruajnë. Dhe zakonisht me ç'mbaj mend unë nga shkolla, mësuesit tanë na mësonin ligjëratën e drejtpërdrejtë, ligjëratën njëkuptimore. Sepse do mësonim të shkruanim një hartim me një fjali apo me një ligjëratë të kuptueshme. Mirëpo, ligjërata e drejtpërdrejtë është pengesa më e madhe në letërsinë moderne. Është ajo, ajo spiranca që mba anijen, kjo është si spirancë mba edhe autorin te njëkuptimshmëria ose më saktë te tradicionaliteti ku përfshihet edhe klasicizmi dhe romantizmi. Natasha ka ditur t'i shpëtojë kësaj spirance, po në një pjesë të madhe të rrugës së saj e ka tërhequr zvarrë edhe spirancën, me forcën e saj të talentit, e ka tërhequr zvarrë spirancën duke e bashkuar tradicionalitetin me modernitetin dhe duke na dhënë një ndërthurje të një letërsie ekspresioniste. Në qoftë se do më lejoni dhe do jini dakord, duke hequr ato fjalë superlativat e zakonshme, unë do merrja për bazë vetëm dy tregime t'i analizoja. Do marrim tregimin Kënga, do marr një në fillim dhe një nga fundi. Te ky tregim Natasha përdor dy mënyra të ndryshme të ligjëratës artistike, ligjëratën lineare tradicionale dhe ligjëratën moderniste. Këto dy forma në ndërthurje krijojnë kontrast artistik që thellojnë përjetimin emocional dhe psikologjik të personazhit. Ligjërata lineare, të fillojmë me këtë. Kjo ligjëratë ndjek një rrjedhë të zakonshme kronologjike, kronologjike me rrëfim të jashtëm, domethënë tregon diçka të jashtme, objektive dhe të qarta në ngjarjet e përditshme. Domethënë një pasqyrim real, që ta them me fjalë të thjeshta. Për shembull, përdoret në fillim dhe në disa pjesë të tjera të tregimit. Domethënë në fillim të tregimit dhe në disa pjesë. Për shembull, ligjërata u zgjua nga disa të bërtitura që nuk dije se nga vinin. Hëngri diçka shpejt e shpejt dhe doli jashtë. Hyri ngathët brenda dhe zuri vend pranë oxhakut që kërciste nga drutë që digjeshin. Këto janë ligjërata tradicionale, të zakonshme, të tregojnë një veprim që bëri. Domethënë, janë pasive. Autori është pasiv, pasqyron. Hekurani piu ujë me shishe. Panua mori gotën e rakisë dhe çoi një shëndet. Karakteristikë e kësaj forme ligjërate është se ajo ndjek rendin shkak pasojë. Më kupton Natasha, ti, ti më kupton shumë drejt. Ngjarjet rrëfehen në mënyrë realiste dhe përdoren fjali të drejta, me strukturë të qartë sintaksore e tjera. Kjo është speranca që e mban Natashën, që na mban të gjithëve, sepse këtë kemi mësuar. Ligjërata moderniste është krejt e kundërta, është e brendshme, shpirtërore. Flet, nuk flet autori, flet shpirti i autorit. Është psikologjike dhe përqendrohet në ndjesi, kujtimet dhe vetëdijen e personazhit. Nuk flet autori, flet personazhi. Flet personazhi. Duke përdorur shpesh teknikën e rrjedhës së ndërgjegjes. E kem, më kupton. Për shembull, një shembull i thjeshtë, të mos në fakt ajo vinte nga brendësia e asaj bote bashkë me të. Ajo zgjaste dorën drejt tij duke e ftuar në vallëzim. Dukeshin si krushq që krenoheshin dhe i thurnin lavde kësaj nuseje të adhuruar. Aromë lirie ta pushtonte duke e futur thellë në këtë botë të njohur, por të fshehur në një cak të ndaluar prej tij. Këto ishin disa fragmente të kësaj ligjërate. Cila është karakteristika e kësaj ligjërate që lexuam? Ligjërimi, ka, karakteristika e kësaj forme ligjërimi është se rrëfimi shpërndahet, kapërcen logjikën lineare, përdoren metafora, simbole, personifikime, jo si piktura të jashtme, jo si një vazo me lule e vënë në dritare, Dhe ndërthuret realiteti me imagjinatën, zbulohet bota emocionale dhe mendimet intime. Në fund të fundit, letërsia që synon Natasha është pikërisht kjo e dyta. Po të shikosh, në shumicën flet bota shpirtërore e personazhit. Nuk flet Natasha. Natasha nuk ka fare. Nuk ndodhet fare në libër. Flet personazhi vetë. Është tjetër gjë pse personazhi është bota shpirtërore e Natashës. Kjo është ajo që ju e thatë ekspansionizmi modernist. Është e vërtetë. Tregimet e saj i qasen rrymës së ekspansionizmit modernist. Mirëpo, disa elemente realizmit, disa elemente realizmit kanë edhe një efekt pozitiv, nuk janë tepër negativ. Kanë efektin pozitiv sepse ke të bësh me lexues me nivele të ndryshme dhe ia bën të qartë disa lexuesve objektin e tregimit. Pra, Tregimi Kënga është një kombinim funksional i dy ligjëratave. Ajo lineare i jep një strukturë rrëfimit, ndërsa ajo moderniste sjell një thellim të ndjeshmërisë, përjetimit emocional dhe psikologjisë së personazhit. Është një fat, është një fat i madh për Natashën që predominon kjo e dyta. Sigurisht nuk është rastësi. Është punë, një punë disavjeçare, përvojë, është talenti në radhë të parë, edhe pak ajo mësuesja. Po, unë doja të të thosha, Natasha, që lëri një çikë pa i bërë ato ditaret e mësueses. Lëri ato, merru një çikë më shumë me... Le të shohim si, si duken këto dy element, si duken këto dy element te tregimi Njollat e murrme. Sepse kanë një ndryshim strukturor, prandaj po i mora, mora vetëm dy. Në këtë tregim, përkundër prirjes moderniste dhe rrëfimit introspektiv të gjithë tregimit, hasen segmente të qarta të strukturave lineare. Domethënë, tregimi i përket rrymës moderniste, por ke edhe element linear. Me një gjuhë të drejtpërdrejtë, pa dykuptimësi, që i shërben shpjegimit të situatës. Shiko, në qoftë se, në qoftë se ndonjëri nuk do të vazhdojë e lë, s'kam problem. Po, ky është ai shërbimi që thashë unë, që lineariteti i shërben modernizmit. Ashtu si shumë herë kemi thënë, tradicionaliteti vihet në shërbim të modernizmit. I shërben o si shtat, o si sfond. Më falni. Ja, ja. Kjo formë e ligjëratës pra ndihmon për të vendosur lexuesin në një terren, terren të kuptueshëm dhe konkret para se të tregimi të zhytet në thellësitë moderniste të psikikës apo në atmosferën simbolike. Të dyja këto zotëruese prej teje. Përshkrimi i ambientit shembujt konkretisht. Përshkrimi i ambientit konkret dhe vendimeve të personazhit. I hodhi këmbët me vrull nga krevati dhe doli zbathur nga dhoma. Në fund të korridorit ishte një derë që të nxirrte në bodrum. Zbriti shkallët me nxitim e të tjera të tjera. Ky pasazh është ndërtuar me fjali të shkurtra, me rend të zakonshëm sintaksor, kryefjalë, veprim kundërnore, gjëra të tilla, pa figura stilistike dhe pa një botë shpirtërore. Përdorimi i foljeve të veprimit, hodhi, doli, ishte, përforcon ndjenjën e realitetit konkret, domethënë të linearitetit. Përcaktimi përcaktimi i veprimeve të thjeshta dhe marrëdhënieve hapësinore. Fjalë nga lineariteti. Në ballë të bodrumit ishte një derë tjetër. E shtriu, e shtiu lehtë dhe hyri brenda. Pra, fjalë që tregojnë një vend, që tregojnë një hapësirë, nuk të thonë gjë nga bota shpirtërore. Reagimi, po kështu, Kemi reagimin e menjëhershëm të linearitetit. Ke një moment atje që personazhi thërret Marta, klithi me sa fuqi kishte. Kjo është një ligjëratë e drejtpërdrejtë, në formë thirrje që, për, që përfaqëson frikën, shqetësimin e menjëhershëm të personazhit. Veçoritë e kësaj forme ligjërimi i jep bazë të fortë realiste të tregimit, gjë që nuk e përsevuan kaq shumë për realizmin, se ne ne vuajmë për realizmin. Nga realizmi, ndërsa ti vuan nga malli për realizmin. Si mësuese. Edhe këtu është pikërisht ndikimi i mësueses. E cila i paraprin kalimit në dimensionin e brendshëm apo simbolik. Ndihmon për të orientuar lexuesin në hapësirë dhe në kohë. Ruhet një linearitet rrëfimor dhe e bën më të lehtë ndjekjen e ngjarjeve. Pra, ligjërata lineare e drejtpërdrejtë dhe njëkuptimshme në tregim përbën bazën narrative klasike, mbi të cilin ngrihet pastaj. Ligjërata moderniste ose ligjërata e tërthortë, shumëkuptimëshe, suksesi i ligjëratave të tua moderniste është pikërisht elementi i shumëkuptimshërisë. Kanë disa kuptime, nuk është një kuptim, siç kanë ligjëratat e thjeshta. Më lejo të shprehem. Një po, do të them, ligjërata moderniste është e pranishme në pjesën më të madhe të tregimit dhe të librit, ku zhvillohet përmes një forme moderniste të rrëfimit, një ligjëratë e tërthortë, su e subjektivizuar, e cila ndërthur mendimet, kujtimet dhe përjetimet e personazhit. Pra është e botës shpirtërore të personazhit. Jo e personazhit si person fizik, si njeri fizik, po e botës së tij. Kemi ndërthurjen e realitetit edhe të ëndrrës. Diana zbriti në bodrum, por përfundoi në një lëndinë me vajzën që qan. Kjo kalueshmëri e paqartë e përjetimeve shfaqet me një gjuhë introspektive dhe simbolike. Rrëfimi nga brenda mendjes së personazhit. Tregimi Ndjek rrjedhën e ndërgjegjes. Teorinë e rrjedhës së ndërgjegjes e di e ke bërë në shkollë. Elementet kryesorë, elementë të magjikës dhe simbolikës, ato që janë vërtet flamuri i modernizmit. Vajza e vogël me të njëjtën shenjë në trup, xhuxhja me kazane, shpella e çuditshme me gjurmë prehistorike dhe mamuthi i zi janë pjesë të një vizioni surreal që nuk kërkon shpjegim racional. Nuk mund të të pyesi dikush, ore si e gjete këtë ku është ky personazh? Ai personazh është në mendjen, në mendjen tënde, është në shpirtin tënd. Nuk e ke në këtë stallë. Këtu je moderniste. Në përfundim, tregimi Njollat e Murrme është një shembull ku ligjërata e drejtpërdrejtë dhe ligjërata moderniste ndërthuren për të krijuar një univers emocional. Këto ndërthuren me njëra tjetrën. Shpirtëror, un, uh, univers emocional, shpirtëror edhe simbolik. Nëse e, pe, e para i jep ton të lartë dhe ngarkesë dramatike rrëfimit, e dyta e pasuron në thellësi, pa u zgjatur. Dhe pa qenë nevoja që të sjell shembull të tjerë, do dëshiroja të më kuptoje. Vlen të themi se Natasha, ndërsa është mjeshtra e ndërthurjes së dy formave të ligjëratave, i kushton më shumë rëndësi ligjëratës moderniste, e cila në fakt i jep tonin edhe frymën librit. Por e veçanta e saj është natyrshmëria e ndërlidhjes së këtyre dy formave, saqë duhet të mendohesh pak më tepër për të parë kufijtë ndarës midis tyre. Kjo, falë talentit të saj, po ka ardhur koha që të bësh të plotë kapërcimin nga lineariteti. Besoj se më kuptove drejt. Timo, të falënderoj për seriozitetin me të cilin kishe punuar në analizën e librit të Natashës. Miku im, të, të nderuar të pranishëm që jeni këtu, që në pjesën më të madhe jeni krijues, edhe juve shumë të talentuar me vlerat të barabarta, mos të bëj dallime, sepse në krijimtari nuk ka shkallë dhe klasifikime dhe dallime. Secili ka individualitetin e tij. Prandaj, në gjuhën shqipe ekziston fjala më madhështore për të përcaktuar një njeri që shkruan dhe krijon. Krijues. Krijues i drejtohet Zotit, krijues quan edhe atë që shkruan. Nuk e gjen në asnjë gjuhë të botës këtë përcaktim. Miqtë e mi, krijuesit e një zone, e një qyteti, e një rajoni janë shpirti i atij rajoni i asaj popullate dhe duhet respekt dhe nder për këta krijues. Është nder që krijuesit e Sarandës kanë jo vetëm penë artë që shkruajnë mrekullisht dhe kanë zënë vend të rëndësishëm në krijimtarinë e kombit duke filluar që nga Muhamet Kuçuku e duke ardhur deri në ditët e sotme, që më nuk dua t'i përmend, por kemi dhe pena të arte të arta të kritikës letrare, duke filluar nga Adriatik Kallulli, Bashkim Kuçuku, por nuk mund të mos fut në këtë radhë edhe Timon, i cili jo vetëm për Sarandën, po për gjithë krijimtarinë letrare të, të, të vendit tonë, herë pas here, është përkushtuar me shpirt dhe shkruan dhe shkruan libra pa fund. Dhe të uroj për këtë punë, Timo. Dhe është nder dhe vlerë për neve që je mes nesh. Suksese Timo. Të falenderoj shumë. Po nuk isha ndërmend të Do të thosha diçka. Natasha duhet lexuar shumë seriozisht. E thamë jo pse e kemi duhet lexuar dy herë. Tani, po Natasha është një krijuese, është krijuese, krijuese në mbarë kombëtar. Natasha duhet vlerësuar jashtëzakonisht dhe duhet lexuar për atë që është një aset për krijuesit. Jo më kot bëra këtë krahasim, merr dy gjëra tepër të zakonshme dhe ngre një monument. Se kam dhe të tjerë për të folur, më fal. Tani Panajot Boli, që është sekretar i klubit të krijuesve Jonian, është poet, është shkrimtar, por është dhe një. Komentues i jashtëzakonshëm për këto gjëra. Tani, mësues letërsie. Do bëja analizë më tepër superlata, superlative për Natashën. Për Natashën. Pas perdes së perdes së mbrëmjes. Dëgjoni ju lutem, dëgjoni se për këtë jemi mbledhur. Kur lexon një vepër letrare, ajo të nxit fantazinë imagjinatën. Në këtë kurth të fut Natasha me imagjinatën e saj të jashtëzakonshëm. Bile dashur pa dashur, ky vëllim i Natashës ta mpreh fantazinë dhe të bën ëndërrues, romantik, të bën meditativ, të bën vëzhgues i vëmendshëm, të zhbiros të të vë të të zhbirosësh në rrugët e shpirtit njerëzor, duke duke kqyrur dhe sytë të kesh të hapur katër. Me dha shkas të rëndë edhe unë pas imagjinatës së këtij libri. E mendova librin si një lojë njerëzore në skenë, një mikrokomedi njerëzore, një si i vëmendshëm Balzak, një Victor Hugo romantik, një Esenin lirik, një kureshtar Dostojevski për të njohur të fshehta në xhepat e shpirtit të njeriut. Vetë titulli i librit me krijoi idenë e një skene ku zhvillohet ose më saktë gëlon drama e jetës së përditshme shoqërore, njerëzore, ku qëndron Tasha para perdes me nuanca të ndryshme kjo perde dhe bëhet gati ta tërheqë atë dhe të na shpalosë copëza nga kjo Vorbull, që quan e përdor shumë herë. Vorbull e shoqërisë. Dramë. Dalngadalë, skena zmadhohet, bëhet galaktik dhe gjithçka vërtitet rreth botës reale dhe jo reales, midis vetëdijes dhe pavetëdijes. Kjo është merita e parë e mjeshtrës Natasha. Të na vesh krahët e imagjinatës, të na bëjë syhapur për të parë edhe atë që është e padukshme, Edhe atë ligjëratë e monolog që do do aparate speciale për t'u deshifruar, emocionet, ndjenjat, mendimet, meditimet t'i bëj me frymë, t'i shpirtëzoj, për të shijuar dhe gjykuar dimensionin e pafund të jetës. Dhe unë, kureshtar të vdekjes, duke lexuar letrën, ndjek gjithçka që ndodh në skenën që më hapi perden Kjo skenaristja e talentuar për të na dhënë personazhet, të na jap tablot e jetës me dridhjet nga më të voglat të shpirtit shoqërisë. Futemi mes tregimeve dhe gjejmë problematikë të mprehtë të përditshmërisë, të shpresës dhe të optimizmit, të vullnetit dhe të pasigurisë, të emocioneve dhe ndjenjave që lëvizin në dy kahe, pozitive dhe negative. Gjejmë baticat dhe zbaticat brenda shpirtit të personazheve. Dhe është një vështrim artistik, një analizë psikoemocionale e thellë, një depërtim deri në thelb të konceptit të dashurisë, të moralit, të perceptimit të jetës, në këtë vorbull, e përsëris përsëri, normale dhe anormale, të, të reales dhe të jo reales. Në këtë shfaqje skenike, ku autorja më hapi perden për të parë, ne arrijmë të mbërthehemi në këtë panoramë ngjarjesh tematike që nis aty ku ngjizet dashuria, te vatra familjare, në ambientet e shoqërisë, në ato kthinat e shpirtit, të nënës, të vajzës, të djalit, të gjyshit, të burrit, duke dalë në spektrin më të gjerë të meditimeve, gjykimeve, konflikteve, aty ku atje ku gëlon dhe zhvillohet beteja e ndjenjave brenda rrugës së labirintit të shpirtit, të botës shpirtërore të çdo personazhi, apo fenomeni, apo fenomeni natyror që ndikon në këtë dimension njerëzor, që janë komplekse. Dhe këtë siç e thotë në mënyrë metaforike autorja, brenda kufijve tokësor, si tela me gjemba. Ose në kufirin, që e përmendën shumë mirë këtë tregimin kufiri, e ekzistencës. së botës dhe pakuptueshmërisë së jetës. Pra, rrezatimi tematik fillon nga shpirti i nënës, nga qeliza e jetës që është dashuria që mbi në shpirtin e fëmijës. Dhe është një dashuri që ngroh dhe i jep kuptim jetës në të gjitha fijet të tjera të ndjenjave në këtë vorbull që është një lëvizje, ulje-ngritje, baticë-zbaticë dhe Natasha si një flutur ulet në petalet e gëzimit dhe të dhimbjes së kësaj jete. Do vazhdojmë të them dhe këto mendime të tjera, të gjitha këto arritje, këto autorja i sjell jo sipas një tip klasik të tregimit tradicional, por në një mënyrë të re, moderne, ku lëvizja e ngjarjeve është e brendshme, me hapjen me kapjen, më fal, të detajit pikant dhe një meditim filozofik i stërholluar. Kjo është një risi dhe nëpërmjet tipizimit të çasteve, e mjediseve, gjendjeve shpirtërore, depërton thellë gjer në skutën më të pandriçuar të labirinthit të këtij shpirti të personazheve, mes përshkrimit elegant ku figura e metafores mbizotëron dhe për të dhënë gjithë atë panoramë me atë zhurmën e shoqërisë, të konflikteve, antagonizmave, të ulengritjeve të tensionit shoqëror e tjera. Përdor më shumë me sukses paralelizmin figurativ dhe antitezat. Veçoria që bie në sy në këtë Këto tregime, që janë risi, ku gërshetohet emocioni, gjykimi meditativ, filozofik, formojnë një e një eseje, më fal, një eseje, rrëfimi i brendshëm me përshkrimet elegante, japin vlerën e një proze poetike të mrekullueshme. Ato i ka ylberizuar kaq mjeshtërisht, mes qemtimit të figurave fantastike që i përdor populli, të përrallat, me një fantazi për t'u admiruar. Figurat dhe fantazitë nga gurra popullore do t'i qemtojë me shumë finesë Natasha dhe këto do t'i veshë personazheve të jetës së përditshëm duke i dhënë duke i vendosur në sensin e kohës ku teknologjia po robotizon këtë jetë ku ndjenjat, dashuritë, dëshirat, shpresat janë filluar të veniten. Gjithë libri unë do ta quaj si një roman konciz, ku të gjitha tregimet esetë lidhen me fije, janë vazhdimi njëra tjetrës, plotësojnë njëra tjetrën dhe fillojnë me personazhin familja. Po të ishte për mua, unë do ta të parin në këtë vëllim do të nisja tregimin Zgjim i papritur. Këtu janë vendosur piketat e tematikës e librit dhe autorja e nis në këtë formë. Më fal që do ta përmend këtë gjysmë faqe. Tash Kishte lindur një mënyrë e re e vështrimit të realitetit. Cicërima e zogjve nuk ishte vetëm melodi. Ajo kishte ngjyrë. Re të bardha në qiellin dukeshin si puplat e një jasteku të stërmadh të shkatërruar gjatë lojës së qiellit me tokën. Buzëqeshja e përgjumtë e vajzës së vogël emetonte sinjale mëlësie. Hapat e mia ishin trokitje të drejtpërdrejta në zemrën e tokës, dashuria ishte një kështjellë që duhet mposhtur patjetër, për shpella goja hapur e malit që priste të vizitohej nga ne me pamje të ndryshme, e stinët pamje të ndryshme të një pikture të pambaruar ende, lulet ishin dëshirat tona Për koloritet, aromë e bukur e jetës tonë. E më falni, e ishte humnera, më fal, më fal, më fal se kisha një shtypje këtu të humnerat thithje e thirrje të pashterueshme që nuk i dëgjon njeri, muret fletët e mëdha të një ditari që e priste të shkruhej prej nesh, Mendimet e shpendë që shtegtojnë duke u përshtatur. Ky është zgjimi im i lumtur. Pija në një burim që kisha zbuluar vetë. Vërtet, ky ishte kredo e gjithë librit që është dhënë kaq bukur e në mënyrë brilante. Ky burim i, talent, e, i talentit të saj është vetë Natasha. I veçantë, me një ujë të pastër, kristal, me një gurgullim të ëmbël që sa pi nuk nuk e shuan dot etjen. Qëllimi i antitezës, më falni, i autores është që arti i saj të jetë në shërbim të njerëzve, po nuk u bë pronë e lexuesve, ky art nuk ka vlerë. Që të shkruash, thotë ajo, duhet të kesh lexues. Gjithnjë kanë diçka për të ëndur, mbase diçka që ngelet në atë rrjetë të thurur me përkujdesje. E, nuk ka si të mos e quash të mrekullueshëm tregimet e Kufiri, Lipësi, Hakmarrja, Këpucët, Violina, Nusja, e broshurat e vdekjes, e shumë të tjerë, që lënë mbresë dhe janë interesante në stilin e saj, në stilin e një muzikaliteti të ëmbël dhe fantazisë së admiruar. Problematika e saj është e mprehtë dhe komplekse. Ajo nuk është thjesht një vëzhguese e këtij realiteti. Ajo është aktive, gjykuese, por edhe akuzuese, luftëtare e rreptë e veseve të këtij realiteti. Në ç'krah të pashpresë është dorëzuar dinjiteti njerëzor? Pyet ajo. Shpirti, më fal, shqetësime të tilla qytetare gjejmë te Kufiri, te Violina, dinjiteti. Ku gjendet kufiri mes frymës dhe shpresës, thotë ajo. Dhe vazhdon, kufiri bën zigzagët duke lujtur me pasigurinë tonë. Fundetin e ëndrrave tona, fundetin e ëndrrave tona, shumë e bukur. Portretizon me bukur edhe te Kufiri. Portrete me kufirin mes meje e teje, midis lirisë dhe dëshirës, besimit dhe zhgënjimit. Më bën përshtypje dy tregimet Lipësi edhe Violina. Natasha nuk ngelet te realizmi kritik i Migjenit. Është një akuzë më e fuqishëm për mjeranët politikanë. Nuk e kuptojnë ende se ato fytyra të pështyra që i shtyjnë dhe i fyejnë janë të tyret, ose presin në semafor disa qindarka gjithnjë e më të vogla nga ambaret e pafund të mizorisë e të pangopësisë. Mënyrë fantastike të përshkruarit të dorës së violinistit, si hija e Makbethit. Është me të vërtetë një prozë poetike, do thoshja, brilante. Ai po mbushte zbrazëtinë e jetës së braktisur nga fati me dëshirën për të qenë i dobishëm. Një dëshirë e vdekur atje buzë liqenit që kishte që ishte fashitur deri në rrënjë ëndrrën e masakruar të tij. Dhe ja mbaroj. E, unë do të vlerësoja Natashën me mjeshtre të madhe të gjetjes së figurave letrare origjinale që të japin kënaqësi të veçantë dhe të gjallë emocion të fuqishëm. Dua të përmend disa nga qindra e qindra të tilla, të përdorura vetëm nga dora e saj. Thotë, e shthurte dashurinë e thurur. Zgjimi vinte plagët. Thika belbëzonte në çantë. Ditë të spërkatura me fjalë lakajtare. Kufijtë të tokësorë si tela me gjemba. Gjemba. Më fal. Dita u shtriq mbi mëngjeset të fre, mbi mëngjesin e freskët. U ul mbi petalet të dhimbjes. Kolonë e pashpresë të papunëve. Rrobat e zeza që ngjanin si korbat e zinj që prisnin të hanin fermën e saj. Dhe gjithë libri nga një mozaik i ylberuar, brilant me figura të tilla që të magjepsin dhe të futin në parajsën e letërsisë. Do ta mbyllja këtë ligjëratë të shkurtër për poeten dhe dhe prezantoren e shkëlqyer me mbylljen që ka bërë vetë ajo në librin e saj dhe që na thotë Ah, puthja, e humbur në dëshirën për amëshim të Gilgameshit. E fshehur në barkun e kalit të Trojës, përflakur nga zjarret e çmagjepsur me mjekrën e prerë të Samsonit. E shkrirë në helmin gjithëpërfshirës të Bodlerit. E pagëzuar, fshehur nga Shën Valentini. E koduar në një pikturë të Da Vinçit. E shigjetuar nga harku i Vilhelm Telit. Apo ajo sundon mbi ëndrrat tona më të fundme fshehur në skajet më të thella të dëshirës. Uroj sukses. Neve, jo, nuk janë lodhur të pranishmit, neve kur bëjmë, shiko, organizimi i promovimeve, është një punë e madhe, nuk është kaq e lehtë. Fillon që në ditën e parë dhe kalojnë 30 ditë derisa kurorëzohen me sukses. Ne krijuesit, të cilët nuk ndjehemi të mbështetur nga asnjë institucion drejtues, keni vënë re shokë e miq që ne kemi ngelur pa shtëpitë tonë, pa interesin e politikës dhe pushtetit, keni vënë re që ne po mbijetojmë, saj të forcave tona, të dëshirave tona, të pasionit tonë, keni vënë re në këto takime që po bëhen ndonjë nga gjithë këta djemtë kandidatë të Sarandës që qofshin majtas, djathtas, poshtë, lart, të flasin ndonjëherë për krijuesit që janë kaq të braktisur, për kulturën që është e braktisur, 6 vjet nuk futemi dot në shtëpitë e kulturës, kemi derë më derë? Jo. Dhe ju falënderojmë me shpirt dhe ne do mbijetojmë, ata do të diskreditohen. Klubi i Krijuesve Jonian për të mbijetuar ka ndjekur një politikë që të gjithë mësuesat e letërsisë t'i ketë anëtarë, sepse ç'kuptim ka që ne shkruajmë dhe mësuesat e letërsisë nuk na njohin dhe t'i përcjellin krijimet tona tek nxënësit që mësojnë. Kam ftuar miq të mi të gjithë drejtorat e shkollave, drejtorat e drejtorive arsimore, të ishin të pranishëm këtu, e di ça më thanë, nuk vim dot se po merremi me fushatat. Behar, ke fjalën miku im. Prit e ka Behari tani. Po, të lutem, të Hajde vëre tani për të Tani mua më kanë akuzuar. Jo, ne kemi bërë me mirëkuptim dhe ti miku im. Mos u shqetëso, sepse ne kemi nënkryetar të shoqatës së Krijuesve Jonianë, Panajotit. Kështu që ne kemi në dy kryetar, majtas dhe djathtas. Së pari ju përshëndes të gjithë dhe të pranishmit në këtë veprimtari letrare ta quajmë artistike të jonianëve Sarandjot dhe Delvinjot. Dhe në veça dhe në dhe në veçanti mos nuk ka zë ki se unë mirë e kam gallar më duket. Në veçanti shkrimtare Natasha Xhelili për librin e saj Perdja e mbrëmjes, një produkt i punës dhe i përpjekjeve të saj për të depërtuar në botën letrare. Me vlera të shumta artistike, si nga përmbajtja, brendia, tematika, me të veçantat dhe të përbashkëtat, gjë të cilat i kemi të vendosur përpara dhe na e ka. lënë librin, merreni, lexojeni, vlerësojeni dhe vendosni çmimin për vlerën që ka. Unë nga ana ime e përgëzoj për hapin kurajoz e të sigurt që hedh në gjininë e prozës së shkurtër me tregime, gjë të cilën e ka arritur më së miri. Urime shkrimtare Natasha Xhelili. Tregimet e shkurtra të saj që na prezanton, qoftë nga brendia, edhe nga forma, edhe nga stili, edhe nga mjetet shprehëse, problematikat e tregimeve janë të shumta, me të veçantat e veta. Nuk është e nevojshme të zgjatemi shumë, pasi edhe shokët folën, mos të bëjmë lojë fjalësh, as sofizma, as filozofi boshe, as të reklamojmë veten se sa dimë. Qëllimi është Të vëmë në pah arritjet, dukuritë pozitive të krijimtarisë së shkrimtares, vlerat e saj si autore dhe risitë që sjell, gjithmonë çka flas në gjykimin, konceptin dhe logjikën dhe vlerësimin, vështrimin personal, pasi as e konceptoj njëlloj leximin, as shikimin, kjo varet edhe nga kultura, nga shkalla e njohjes, nga rrethanat e shikimit dhe pozicioni i shikimit. Për mua, autorja me librin e ri është një arritje dhe vlerë e shtuar individuale në botën krijuese, por njëkohësisht edhe një vlerë e shtuar edhe për degën e krijuesve Jonian dhe Delvinjot. Libër me vlera ideoartistike, duhet përmendur se autorja femër, që është një gjë shumë e veçantë edhe në auditorin e sotëm, me perspektivë, një talent, që ka mundur me pasionin edhe talentin e vet të sjellë disa risi dhe dukuri letrare bashkëkohore, me tematikën dhe me problemat e jetës sociale. Shokët folën për shumë çështje, unë mund të ndalem në disa anë të veçanta që i gjen në faqet e librit. Të gjitha tregimet e Natashës përshkohen nga logjika e zhvillimit të ngjarjeve, e karaktereve që veprojnë. Natasha ka zgjedhur situata të ndera, shumë të mprehta, shumë të dukshme, që të gozhdojnë vëmendjen e lexuesit e veçantë e saj se autorja nuk kopjon, as riprodhon modele dhe slogane të vjetruara, por ka stilin e vet novator në rrëfim. Nga të veçantat, jep të përgjithshmen, atë çka ndodh në jetën e vërtetë e përpunon me art. Kjo është e veçanta. Autorja kombinon shumë mirë, me nota realiste, kulmon dukuri të jetës së sotme, probleme shoqërore që kanë lënë e lënë gjurmë duke vënë në pah edhe fantazinë e saj krijuese, imagjinatën, Kujtimet mes ëndrrës, dëshirës dhe realitetit të jetës. Autorja është njohëse e mirë e kësaj jete, me logjikën e saj, si edukatore, me psikologjinë e saj, i zgjidh bukur konfliktet si femër, si edukatore, si nënë. Të gjitha tregimet, po t'i shikosh, tregimi kënga, tregimi letra, tregimi takimi, e vdekura, Ajo ka kujtime, ka imagjinatë, ka reflekse, ka logjikë, ka zgjidhje konfliktesh dhe për gjithçka të bind me vërtetësinë e tyre. Personazhet ai dhe ajo janë jetësorë që mund të jetë secili prej nesh i përfshirë, i kanë dhënë mundësi autores ta pasqyrojë bukur këtë realitet. Ngjarjet shkurt, pa zbukurime e teprime për ta lodhur lexuesin. Te tregimi kënga, meritë e autores është se nuk i thotë të gjitha e nuk e lodh edhe ta mërzit lexuesin. Veprimet e personazheve që i shtinë e veprojnë. Autorja vë në dukje trurin e lexuesit, e detyron lexuesin ta gjejë shkaqet e motivet e rrethanat që e shtinë për të vepruar. Autorja i thur shkurt mirë dhe bukur, Trungun, domethënë subjektin, por edhe degët, elementët e tij, duke gërshetuar realen me fantastiken, kujtesën me përfytyrimin, ëndrrën me realitetin, në unitet mendimi dhe veprimi, dhe pse në mënyrë të figurshme vetë titulli i saj, në gjykimin tim dhe në këndvështrimin tim, Perdja e mbrëmjes, Mjegullnaja, që mund ta gjesh në tërësinë e tregimeve, Të mban të mbërthyer, por zgjidhjet janë me rrugëdalje, me dritën e së nesërmes, me logjikën e ecjes, me arsyen, me filtrin dhe kthjellimin e gjithçkaje, qoftë të helmatisur, të njollosur, të errësuar, të pluhurosur, me bidozën e fortë që e gjejmë tek ndonjë tregim, një dukuri negative e realitetit të sotëm që prish imazhin e bukurisë. Autorja, në tregimet e mësipërme me detaje të thjeshta, e jep dhe flet shumë. Bidoza e fortë, ai pluhuri i bardhë, është një vdekje e paralajmëruar. Arma e ftohtë e krimit është një plumb që godet në zemër. E, letra, arma e krimit, një letër e gjetur në xhaketën që lahet me kujdes nga bashkëshortja, nga pakujdesia e këtij mashkulli, ka prishur ekuilibrin e një familje, ka poshtëruar dinjitetin, ka ulur personalitetin. Nuk mund të kap të gjitha, por autorja shtjellon bukur dhe jep mesazhe mjaft përcjellëse me fjalën e saj, me veprimet e personazheve, çfarë gjurme lënë në ndërgjegjen e lexuesit, çfarë janë këto dukuri të tilla të jetës shoqërore, çfarë shtron ajo, si i shtron, çfarë ilaçi jep dhe çfarë kuron. Artistikisht i ka arritur të gjitha në gjykimin dhe këndvështrimin tim, Natasha, ndoshta themi neve po të mos të rimojmë edhe të bëjmë bejde, është me ndjenja të holla, jo të trasha. Dhe këto probleme shoqërore i ka treguar me tregimet e veta me pjekuri dhe me maturi. Dashurinë, për shembull, konkretisht si një ndjenjë dhe katalizatore që i jep kuptim jetës, e ka dhënë së pari në dy këndvështrime, edhe përparësinë e saj, që ka epërsi dhe është frymë, jetë dhe oksigjen, por edhe krimbin që e bren e bren shumë familjen e gërryen dhe çfarë e gjymton dhe sa e sakaton dhe sa e poshtëron. Veçanërisht kjo më duket me pathos flet sepse është edhe vetë një femër që mbron personalitetin dhe dinjitetin e vet. Te tregimi kënga e ca të bërtitura, e ca si zhurmë, e ca bërtitje të pakuptimta, të papërmbajtura, Një kapriço e çastit, një mosmarrëveshje, a një ego, një unë, bëhet indicie për të prishur një dashuri. Një kryeneçësi mashkulli, arriti të humbasë një dashuri, bile edhe atësinë për të qenë prind. Tek trungu, gjysëm dritë dhe gjysëm hije buzë liqenit, zë udhë një dashuri. Ato gërvishjet te trungu, Gërvishin zemrat. Këtu lind edhe një konflikt, këtu fillon edhe një dramë. Ato inicialet e emrave ku lindi një dashuri dhe ku u rrit solli pasoja. Dashuria për të është edhe e ëmbël, mjaltë, po kthehet edhe në vuajtje. Apo tek tregimi letra, një letër thjesht një detaj, po solli një dashuri shteruse, prishi një ekuilibër, prishi balancat, autorja e jep aq bukur dhe në antitezë, edhe lumturinë, edhe vuajtjen shpirtërore, edhe pikat e lotit, edhe poshtërimin e bashkëshortes, uljen e dinjitetit, një dashuri që bën pluhur e hi e një zjarr i ndezur në gji. Një që vuan shumë e një që digjet shumë. Megjithatë, autorja ka ditur që ta japë bukur kontrastin, edhe vuajtjen shpirtërore të personazheve, por edhe shkëndijën e jetës, edhe vazhdimësinë e jetës, edhe egon e kapriçon e mashkullit, edhe krenarinë, edhe keqkuptimin dhe logjikën e arsyen. Sinqeritetin fins, harresën për hir të vazhdimësisë e logjika e shëndoshë e ka mbritur në shumicën e tregimeve ka perde, ka turbullirë, ka mjegullnajë, si rezultat dhe i shumë dukurive të jetës sonë bashkëshortore, logjika, arsyeja, konceptit të jetës, droga, kjo, ky pluhur i bardhë, apo tradhtia bashkëshortore, a lidhjet martesore edhe jashtëmartesore, Meritë të autores është, e autores është që këtë mjegullnajë e këtë timnajë e ka kthjelluar, e ka pastruar, ashtu siç jepet në të gjitha këto tregimet që përmenda, është vetë mendja, zemra e logjika e saj, edhe si edukatore, që dashurinë si ndjenjë Në jetë e do të pastër, qelibar dhe familjen e do të shëndetshme. Gruaja. Asnjëherë e jep si mesazh dhe si ide të saj mos jetë pronë e mashkullit, as lodër. E sotmja dhe e nesërmja për autoren të jetë e shëndetshme, e moralshme, kristal. Mesazhe që përcillen bukur si kafshimi i një fruti i ndaluar, diku ajo fantazon, diku ajo e jep realitet, diku akrepat ndalen, e diku lumi ndalon rrjedhën, diku dashuria shuhet e venitet, diku tjetër ka sinqeritet të tepruar, ka edhe dashuri të dështuar, edhe të shterpëzuar dhe të shteruar. Pothuajse të gjitha këto dukuri i gjejmë të përbashkëta edhe te tregimi Ajo, e vdekura apo letra, kënga, ndjenja e dashurisë megjithëse oshilacionet e saj, uljet e ngritjet, shuarjet, autorja e mban makinën edhe motorin të ndezur, jetën s'e lëviz zemra nga vendi, dashuria dhe jeta është vazhdimësi, intriga mposhtet, Në ndonjë rast e mposht ndjenjën, hipokrizia merr fytyrën e vërtetë dyfytyrësi, poshtërimi fiton dinjitet, mosbesimi besim, zemrat e vuajnë të vrara, me zemrat zjarre dhe barot, jo dashuri pa dashuri. Personazhet e saj në në tregim, edhe pse mund të priren nga fati, presin jetën ashtu si u vjen, por edhe është shkëndijë, jetë dhe shpresë. E, në fund nuk do ta zgjat shumë që mos të bëhemi bezdisur, tregimet e Natashës kanë art, perdja e figurshme që duhet duket që te titulli i saj simbolik nuk e mbulon nuk e mbulon diellin, shpresën, jetën dhe diellin e gjallërinë e që gjeneron. Libri i saj ka nivel thamë, qoftë në rrëfim, qoftë me alternime, ndërrim rolesh, e shkruar në vetën e tretë, Ka kolorit, ka estetikë, ka bukuri mendimi, logjikë të shëndoshë, e di që u bëra i bezdisur, po më hanë minuta të tjera, se unë minutat e mia i kam tamam, goditen me vese, vlera e virtyti i ngre autorja, goditet e shëmtuara, element të bukur gjen tek mendimi e logjika e shëndoshë, gjen edhe romantikë, Personazhet janë nën trysni të mjedisit, natyra dëshmitare e pjesëmarrëse në ndodhitë e veprimet e personazheve, mjaft metafora, epitete dhe krahasime, dekori i mbrëmjes fëshfërin, gjethet, gurgullim uji, ka zëra të brishtë, të trashë, të heshtur, kor të bretkocave, ka art, Ka figuracion, kulturë të shkruari, personazhe të të dorëzuar në krah të ndjenjave, ulurima e të lëkurës së pemës, dhembje të saj, mendje rebele, e, si in, inatçor, kuaj të ëndrrave, prag i një ëndrre, fabrikë e dëshirave, rrjeta e kurtheve, male trishtimi, heshtja vrastare e të tjera e të tjera, u ndal lumi e rrjedha, u ndalën akrepat e orës, po sa më e madhe lumturia, aq më e madhe dhe humbja, gjë të cilat kjo i thotë bukur e mirë, e, unë në, si përfundim krahas vlerave që janë mjaft të shumta dhe mesazheve që përcjell, qoftë shoqërore, njohëse, përgjithësuese, ideore, kulturore dhe edukatë, e uroj për librin e, suksese në vazhdimësi dhe të gjithë të pranishmit arritje të mëtejshme njëkohësisht suksese të gjithëve sarandjot e delvinjot. Urime suksese. Bravo. Po, të lumtë. Të lumtë. Binomi Meha Agron është i pandarë asnjëherë në kohën e e Agronit e merr ti atë. Jo, Agroni shokët se unë jam në minutazhin tim më duket. Unë nuk besoj që kam kaluar 7-8 minutë. Të tjerët bëru arretje ta jo, jo, mirë. Dëgjo, ga, dëgjo. Më fal, po më na verë, më dëgjon vetë. Po. Më duket se të dëgjova. Po, jo. Kaq. E para, është përshëndetja e bashkëpunimit të dy shoqatave Pano Hekuran. Sepse jemi bashkë. Dhe këto promovime kanë vlera, se janë vlera shoqërore në radhë të parë, para se të jenë personale. Unë nuk flas shumë, e kam nisur me Natashën komunikimin letrar. në gazetën time Telegraf, që jam atje në punë, jo shef, me librin Mali Sheh Ëndërr. Dhe trajektorja vjen tek libri sot. Pra, më duket një metaforë e emrit të saj, e rrënjës së saj, Nat. Që Tasha nuk heq dorë nga emri. Unë do t'i uroja suksese Tashës në krijimtari, më kanë pëlqyer dhe nuk kam pse të zgjatem shumë, sepse vlerat i tha Panua në analizën edhe të gjithë diskutantët, dhe s'kemi pse të themi shumë gjëra që unë lexoj librin dhe Kaq. Një shkrimtar tjetër i talentuar i klubit Krijuesve Jonianë. Kostandini. Deti... Fal. Një minut, një minut ju lutem. Deti nuk vdes kurrë, thotë Natasha. Edhe Natasha nuk vdes kurrë, nuk humbet asnjëherë nga shprehjet e saja që ka për natyrën, për njerëzit, për talentet, për fshatin, të gjitha. Natasha ka një talent të veçantë që unë e kam njohur dhe më përpara. Me Natashën kemi bërë dhe disa herë prezantime, kemi qenë dhe në Kopaçës, dhe ne kemi kaluar shumë mirë, dhe është një nga femrat, mund ta themi se grua, si ta them, ose një zonjë, po, po, në, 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 në fjalorin modern, një zonjë e cila është shumë e veçantë. Neve sot jemi mbledhur për një zonjë, domethënë, një e veçantë, që neve i kemi shumë të pakta në shoqatën tonë. Natasha ka një talent të veçantë, që unë e kam njohur dhe më përpara, siç e thashë, dhe ka fantazi, ka një fantazi të shkëlqyer, ka një fjalor shumë të mirë, domethënë një fjalor të përzgjedhur, dhe është një shkrimtare që duhet ta kenë, si ta them, në mënyrë zili, duhet të them, që të gjitha shoqet e saja që shkruajnë dhe të gjitha ato shoqet e saj që janë letrare, që kanë bërë shkollën e letërsisë dhe në fakt nuk po bëjnë asgjë. Dhe unë mendoj që në këto takime që bëjmë, duhet të ketë mësuese letërsie. Kemi ftuar, po që të gjithë. Po nuk vijnë se nuk kanë ardhë herë të tjera kur kemi ftuar me Bardhin. Kemi ftuar shumë edhe ne, unë e Bardhi kemi vajtur pastaj nëpër klasa që kemi folur. Por për Natashën duhet të kenë respekt të gjitha mësueset e letërsisë, sepse është një talent i veçantë. E kam njohur që shpejt, kemi vajtur në fshatin e saj në Kopaçëz dhe kemi bërë, po, më fal, po ti s'ke qenë prandaj. Megjithatë një ditë i mirë. Unë atë libër, do më falësh Natasha, nuk të kam takuar të ma jepja ta lexoja, se unë si një romancier që jam, gjasme, apo novelist, apo tregimtar, apo poet, fabulist, e ku di unë, që kam shumë ashtu nga ato tituj, mund të flisja shumë më mirë, nuk them se do flisja më mirë nga Timu apo nga Jani këtu apo nga Panajoti, por do thosja edhe unë dy fjalë të mira. Natasha të përshëndes, të përshëndes dhe më vjen keq që nuk e kam lexuar librin, të thosja edhe unë dy fjalë. Jo shumë, po pak, pak, pak. Megjithatë, jam kam besim te talenti yt, sepse je. Një nga gratë ose shoqet e veçanta që shkruan. Falënderojmë. Bile, po ma jep një libër? Një tjetër shkrimtar dëgjoni mbresat e Spiros. Nuk zgjatem se s'di ç'të them, figurën e saj fizike dhe letrare e ka grumbulluar e ku kemi Natashën. Nuk ka nevojë. Tani kam një mendim për ju drejtuesit. Mendoj që të dalë më shkencore, më e mirë dhe më e bukur, duhet që kush, ky do flasë për këtë drejtim, ai do flasë për atë drejtim, ky do flasë për këtë drejtim. Se ti thua të njëjtat gjëra, unë të njëjtat gjëra, ai të vjen dhe bëhet monotone, dhe vlerat nuk dalin që çdo tjetër. Kemi përsëritje. Dëgjojmë, ju lutem. Ju lutem. Ju lutem. Profesor Agimi, që është nder që kemi në I veçantë. Krijuesve Jonian, një nder në art, ka dëshirën të thotë disa fjalë. Unë vetë nuk jam krijues. Ke bërë dhe libra me krijuesve me tregime. Nuk jam krijues i mirëfilltë, domethënë, po, je shkrimtar. Je shkrimtar, thesari jot është thesar. E kam ndjekur në të gjitha veprimtaritë që janë bërë këtu ti. Dhe po nuk e kam ndjekur vetëm për çfarë kanë thënë për atë. Po në njëjtën kohë ajo në në të gjitha librat që janë promovuar këtu, ajo ka fol për të, për çdo libër ka dhënë mendimin e saj. Klet, po, tashti unë kam një mendim kështu ti. Ne jemi të vetmit në qytetin e Sarandës apo të Delvinës, i vetmi institucion që ka ngelur ti. Ne që jemi këtu. Më fal, të nuk e më thua cilët ka shoqatë tjetër, të një lloji tjetër, të një të një profesioni tjetër që është në qytetin e Sarandës apo të Delvinës. Ne jemi jemi vetëm ne. Mirë është që ta ruajmë. Mirë është që ta zhvillojmë më mirë. Për mendimin tim. Kam një mendim për këto aktivitetet që bëhen. Unë dëgjova me vëmendje Timon. Kam një mendim që është personal. Shpesh atë çfarë mendojmë neve ti është ajo që, që mendojmë për të gjithë neve që jemi këtu. Ajo që ndjejmë është e jona. Pra, Tasha ka thënë atë çfarë ndjen ajo. Mos harrojmë se jemi në tranzicion shoqëror, e gjithë ekonomia jonë, e gjithë shoqëria jonë dhe letërsia aty nuk mund të shmanget këtij tranzicioni. Lavdi dhe për mendimin tim, cila është ajo që neve kërkojmë në këtë, në këtë lëvizje. Unë kërkoj, për mendimin tim, që nuk jam ashtu, cila është risia? Cila është e reja që, që më solle mua ti me këto tregime që solle? Përse unë dëgjova Timon, dhe Timo tha 1, 2, 3, të rejat që keni sjellë juve në tregimet tuaja. Pra është mirë që kur bëjmë, kur bëjmë këto aktivitetet, të them cila është e reja. Se ne duhet të ecim përpara, se nuk ne nuk mund të qëndrojmë në vend, të, të, të ripërsërisim veten tonë. Prandaj, për mendimin tim është që juve që jeni më të përgatitur që e njihni më mirë letërsinë ti, hajde hajde të nxjerrim, të nxjerrim më të renë, të nxjerrim më të mirën. Të nxjerrim risinë, të themi ore në këto shkrimet ose në këtë libër apo në këtë kemi kemi gjetur këto të re, sollëm këtë të re. Për mendimin tim. Unë kam mendimin që Natasha ka vlerësim për mua ti maksimal. Për arsye se jo vetëm se është e vetëm femër që për na vjen gjithnjë kur kemi këto, po unë i kam lexuar të gjitha librat e saj. Unë i lexoj gjithë. Unë kam një veti ti që përpara se sa të lexoj. libra të Tiranës, të Durrësit, të atje, dua të njoh të gjithë të gjithë krijimtar krijimtarinë e rrethit tim. Në qoftë se unë nuk njoh krijimtarinë e rrethit tim, nuk më interesojnë fare të tjerët. Dua të di se ku jam, ku jetoj unë. Pse unë nëpërmjet krijimtarisë të njerëzve, të, të shkrimeve, unë kuptoj se në kë shoqëri jetoj unë ti. Ku jam unë? Unë të falenderoj dhe të uroj Ju jini të ndërgjegjshëm se të gjitha aktivitetet që bëjmë ne i bëjmë në mënyrë shteruese në mënyrë që nga kjo derë të mos dalin asnjë njeri me merakun që kisha diçka për të thënë dhe nuk e thashë. Ka ndokush diçka për të thënë nga këto që s'u thanë, jo të bjerë në përsëritje. Pse kujton ti se nuk ka ndonjëri ndonjë merak? Ti i pari vetë. Jo, që... Të thosh ti vetë sa të tjera. Atëherë, atëherë, Ja, ja, falënderimin e saj. unë i pyeta, në qoftë se ka ndonjë merak. Po, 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 Atëherë, përshëndetje të gjithëve. Jam i gëzuar që jam pjesë e këtij promovimi të librit. Ë falenderoj zotin Hekuran që më bëri pjesë të këtij aktiviteti. Ë zonjën ë Natasha Xhelili për këtë ë libër. Nuk është se jam vetë krijues, por kam mbaruar për mësuesi për histori gjeografi në Universitetin e Gjirokastrës. Jam punonjës i Muzeut të Traditës. Me sa kuptoj unë, ky libër sjell atë finesën e hollë që neve na duhet për letërsinë. Dhe pse, dhe pse, edhe pse është Herë e parë që flas pasi nuk e kam zakon, por dua të them dy gjëra në diskutim. E para është duhet të jemi ata që kërkojmë të ndryshojmë shoqërinë mes mes krijimtarisë dhe sa më larg televizioneve dhe dhunës, pasi të dyja janë bërë, do thosha unë, ndoshta nuk është fjala e përshtatshme, po duhet të thënë është bërë një gangrenë dhe vetëm letërsia dhe ajo që ka përcjell letërsia frymëzon dhe pasuron gjendjen shpirtërore të çdo njeriu. Doja të falenderoja edhe një herë të gjithë kryesinë, do thoja unë, që janë aty në krye dhe paçi vetëm të mira gëzime dhe u pafshim përsëri në aktivitete të tjera. Edhe një herë faleminderit. Natasha ka fjalën, dëgjoni autorin. Faleminderit të gjithëve që keni ardhur. Më erdhi mirë që perdja e mbrëmjes e hapi siparin përsëri, sepse në fakt nuk është promovimi i parë që i bëhet. Mësues Kostaqi ka organizuar dhe një takim tjetër për këtë libër, e kemi zhvilluar në fshat, në shkollë. E falenderoj dhe atë, por siç kam i kam thënë dhe Hekuranit, ky libër është është një libër që ka ka fatin e vet edhe e ka ndryshe nga librat e tjerë. Ja ku i erdhi fati që të promovohet përsëri, e hapi përsëri siparin perdja e mbrëmjes. Doja të thosha se këtë libër, të gjithë këtë libër, e kam shkruar për një pranverë, Një pranverë ka qenë ajo që e kam shkruar, më janë dashur vetëm 3 muaj për ta shkruar, megjithëse tregimi i parë që është shkruar nga ky libër ka qenë Lojë Perëndish, i cili është shkruajtur në vitin 1997, po i vetmi tregim që ishte shkruar në në atë vit. Pastaj të gjitha tregimet e tjera janë shkruajtur për një vit rreth 2013-ës, në mos gaboj, edhe jo të gjithë tregimet që kam shkruar në atë kohë janë përfshirë te ky libër. Pra ka dhe disa tregime të tjera, të cilët nuk i kam nuk i kam botuar. Sigurisht që jo të gjithë ato që shkruajmë duhet t'i botojmë, edhe kur më pyeti Hekurani nëse do botoja diçka tani, i thashë unë do mendohem mirë para se të botoj një libër tjetër. Sepse, siç e tha dhe djali, neve duhet që para se të se të shkruajmë, shikojmë, sjell ky libër një risi në krijimtarinë tonë? Pra jo çdo gjë që shkruajmë duhet ta botojmë. Edhe jam e sigurt se të gjithë autorët që janë këtu kanë kanë materiale plot për të botuar. Por jo të gjitha materialet që shkruajmë duhet të botohen. Edhe ma kanë dhënë këtë këshillë, po ua jap edhe unë kolegëve nëse ma pranojnë, sepse gjithmonë duhet ta mendojmë nëse ky material që kemi është diçka e re për ne, është diçka që na çon në një stad tjetër, në qoftë se jo, atëherë s'kemi pse ta botojmë. Sepse nuk po sjellim diçka të re, në qoftë se ajo është diçka që e kemi dhënë më parë. Sigurisht do shkruajmë sepse nuk bëjmë dot ndryshe, nuk është nuk është në zgjedhjen tonë, edhe pastaj jemi të sëmurë me lodhje. Jemi Nuk dua të futem fushatë tani, të kalojmë në atë fjalorin e fushatës, po do shkruajmë sepse kështu jemi gatuar, nuk rrim dot pa shkruar, po duhet mendohemi mirë para se të se të botojmë. Ju falenderoj të gjithëve që që ishit këtu, pjesë e gëzimit tim. Ë, faleminderit që hapët përsëri siparin e perdes së mbrëmjes. Urime, urime. Faleminderit. Faleminderit. Duke ju falënderuar edhe një herë, ju njoftoj se në datën 8 maj te Hotel Tatzati kemi promovimin e librit të Spartak Thanasit. Papathanasit. Kështu që gjithmonë do na bëni thirrje promovime. Në lëvizje, në energji. U mbetshim në takime të tjera. Edhe në Delvinë, edhe në Delvinë. Do vemi një takim Edhe në Delvinë. Jo, jo, Tasha, para këtyre dy në Pa? E dyta në Delvinë. Jo, jo, s'ka të dytë. Jo, të bëjmë një foto të poezi.